Gashi, çështën e dinarit besoj jam shumë e qartë dhe të paktën nga biseda që kam me ty arrit kuptoj që është shumë e vështirë që të ndodhi edhe që të ketë një vendim. Jo, Sigurela, nuk mundesh askund me blen me dinar nëse i ke 1 milion dinar. Je qartë, e kuptova, se duhet të kalojmë në temë tjetër. Mundesh me blen një bombone. Je shumë i qartë. Ndaj dhe unë për ta pasur të thjesht ata që janë duke na ndjekur bashkë, ndoshta nuk e din të bëra pyetjen, a ndryshohet në exchange apo jo dhe nuk ekziston fare, kështu që s'ka asnjë vlerë. Perfekt. Duhet të të pyes pak për Lajçak, takim në Beograd, nesër në Prishtinë, për çfarë? Janë takime të rutinë që ndodhin gjithnjë apo? Kjo do të jetë faktik. Këto tentativa është faktikisht që të aranzhojnë një takim të arshëm në mes të kryeministrit të Kosovës, presidentit të Serbisë, për çështje të normalizimit të raporteve në mes të dy shteteve. Dhe duke pas parasysh pasojat e randa që ishin të 24 shtatorit, Lajçak është duke tentuar faktikisht që ta gjejë një modus që t'i afrojë këta, dhe tani për tani është e konfirmuar vetëm takimi me zëvendës kryeministrin, zotin Bislimi, Besnik Bislimi, që do t'jetë këtë takim ditën e nesërme, por nuk është e konfirmuar se a do t'ketë takim me Albin Kurtin apo jo. Dhe këto janë faktikisht është një çështje që edhe ata të ngratit duhet t'i arsytojnë rrogat e tyre, se i kanë shumë të lartë në Bashkimin Evropian, dhe besoj që duke pas parasysh që edhe mandatet e tyre, po i vije faktikisht nga dalë, deri tek fundi, duan që eventualisht të jenë të zëtët, të arrini marveshe gjë që kur nuk do të arrini. Ate që Serbia e kërkan, me Albin Kurtin, pa Albin Kurtin, por posa qërish me Albin Kurtin, nuk do të arrini kur. Dhe ate që Albin Kurti apo Kosova, sepse nuk kemi të bëjmë me çështje personale, mund të afroj, sa i përket asociacionit, për Serbinë është pak dhe këte thjesht ata nuk e pranojnë. Por nëse kemi të bëjmë me teritorit Kosovës, është absolutisht jashtë çdo mendje, jashtë çdo logjike, që Serbia të përpiloj të thotë një statut për asociacionin që e kërkan. Ata thjesht kërkojnë një republikë të dytë sërbe, apo sërbska si quhet në Bosnje, dhe besoj që, prapo duhet me thonë bashkësia ndërkombëtare, nuk do të lejoj një republikë sërbe të dytën se po e shohin të zite u liqa po heqin me të pare. Sa që u dashë para pak kohë, ti dërgojnë aeroplanët ushtara të NATO-s, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që të bëjnë disa fluturime në Bosnjë, në Republikën Sërbe, mbi Republikën Sërbe, që të tregojnë fuqinë e tyre, sepse presidenti i tyre do të deklaroj haptas që do të shpallë të pavarur Republikën Sërbe në Bosnjë dhe do t'ja bashkangjet Serbisë. Dhe ai deklaroj haptas që nuk ka fuqi që ndalë këte, dhe tha që as Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e ndalin. Kështu që nëse ishte një mkat, të cilin besoj që as papa nuk mund t'ja falë, e që bën në vitin 1995, kur në nënshkru marveshe e Daytonit me qëllim të mirë për të ndalur luftën, por jo që të ndajnë një shtetë sovran, Bosnjë në tri pjesë, sepse Bosnja krejtësisht është jo funksionale. Dhe me qenë se është jo funksionale, paraqet faktikisht një levë të Serbisë për ta destabilizuar regionin kur do që dojnë. Sepse këta dy, Vučić dhe ai Dodik, janë të njëjtit. Vetëm se Vučić ka fuqi më të madhe se e përfaqëson një shtet shumë më të madh se Republika Serbe, dhe e tham 1 milion herë, politika e tij nuk është as pak e dallueshme me politiken e Miloševićit, vetëm ky që nuk është në kohë të luftës dhe tani ka mbetur faktikisht vetëm çështje me Kosovën, mirë po Kosova është në nëmbrell të NATO-s, përveç asaj para se të jemi në nëmbrell të NATO-s, sepse NATO ne kemë nëmbrell të çelik, e kemi faktikisht që nuk mund ta depërtoj as ushtria sërbe dhe ndoshta as ushtria e Rusisë. Por para saj, ne jemi tani në situatë krisisht tjetër, jemi shteti pavarur, kemi ushtrin tonë, kemi policin tonë, kemi vulletin tonë, po që është edhe rëndësishme tepër shumë. Ne kemi ushtarët e Shqipërisë në teritorin e Kosovës, në kuadrë të NATO-s. Dhe ne kemi ushtarë të Shqipërisë me Shqiponjen e Skënderbeut në teritorin e Kosovës, dhe kjo është një simbolik, themi, që Kosova nuk është vetë edhe në aspektin shtetëror, se po që se ndodhi diçka, atëre shqiptarë përfundimisht, tani është një kohë krejtësisht tjetër, do t'jenë të përbashkuar me NATO-n, pa NATO-n, ne jemi një.